dhe me pas të Besnik Limanit, tani të Omer Braus, janë tre finaliste, kanë siguruar finalin, janë në konkurim tani me pas Sokol Bolici dhe Saad Bushati, të cilët si pas sekretarit Mohedini, ato janë të pa diskutueshëm për të kaluar në finale, dhe duke se të tjenë pa tre, gjasht finaliste vazhdis. Sokol Bulici, kampioni shqiptar, prezentohet në ring, me kostumin e kuq, i tërnit kuqe, Bulici, kasken, kanatjen dhe mbathjet, Dina Trebeja, gjyqtari i Tiranës, në ring, ndërkohë që rivali i tij është Arben Tuçi i Partizanit. Boksieri Shkodran shuhet për nokautet e shpejta, është rekordmeni shqiptar. Ka rekordin prej 8 sekondash të fituar 2 vite më parë në Shkodër. Vetëm 8 sekonda ka kaluar në nokaut boksierin Dinamolit. Po kaç ka keni, ka qenë suksesshëm edhe në Kosovë. Vitin e kaluar tek ka mundur me knockout për 37 sekonda bashkimshalen e Prishtinës. Dhe tani të shikojmë ndo një surprizë të Bolicit, ku ka vetëm pak sekonda që ka filluar ndeshja. I lutëm e kam me son të jetë e vëmendshme, sepse mund kemi një knockout të shpejt, sepse i tillë është Bolici. Ndishni me vëmendje goditjet e tij. Ai ka një të majtë tepër të idhët. Aty është suksesi i Bolicit. A i provokon me djathën dhe nga poshtë lartë e majtë ati është vdekje prurëse. Të gjitha nokautet kanë ardhur nga e majtë ati anësore. Dhe tani presin një të tilë nga Bolici. A i është duke studiuar kundërshtarin. Dhe ndoshta mund të vijë dhe momenti spektakular i nokautit. Gjithnjë nëse Bolici ka realizuar stërvitin e duhur në fazën përgatitore, duket një bokseri kompletuar fizikisht, ka qenë një djathë e fort, ka provokuar me djathën, por gjithsesi kemi thënë që e majtë e ti është suksesi në ring për Bulicin. Ja shikoni provokim me djathën dhe kërkon të godas 2-3 godit e rallazi, knockdown. Tirana si Adribeja ka dalluar një knockdown në favor të Bulicit me të drejt pas një bëshrije të shpejt e Sokol Bulicit. Që mendon në Kosovari Peci për të boksim të Bulicit? Mendoj se mjaft po gutet, nuk ka uti vjen vetë për i vetë, duhet të i të boksaj. Gjdo të se cili bokser duhet të i të boksaj, nuk ka uti vetëm për i vetë njën. Tani që ka përfënduar raundi parë, si e gjikoni? Seriozisht, kjo falë punës ka bërë Gzim Zeneni, ka rreth një vitje po sërvitet seriozisht për të ditë dhe naturisht flamurtaj për esën dhe titull kampion. Ndere Dalipi, tani vendimi zyrtar i fituesit të kësaj ndeshje dhe Shkodrani Bulicit. E logjikshme, e pritur kjo fitore e Bulicit, e përsi e plot nga i boksierit Partizanit Arben Tuçi. Vazhdimia pra fillon serinë e fitoreve, pas Omer Braus ka fituar Sokol Bulici dhe pas pak pritet edhe Zeat Bushati të bëjë një të njëjtën gjë. Dëgjohet gongu për sinjalin e fillimit. Gjyqtari kosovar i ringut i jep sinjalin. Bulici me kaskën blu e kanatjerën në gri, ndërkohë që Fezullaj Dinamos me kaskën e kuqe dhe kanatjerën e kuqe dhe paqe dhe mafet e kuqe, i tërnët kuqe. Shtatë larti Dinamovit Fezullaj kërkon të shfrytëzoj e përsin e shtatërsis, për përba Bulicit i ka të vështirë. Në boksimin me të njëjtën ritëm pas një e përsije të konkretizuar mbi ring nga ana e Bulicit. Bulici tashmë nuk po shpejtohet, por vetëm kërkon të
zbulojnë të një hapsirë dhe tani një përshëri goditjes të bulisit. Knockdown, knockdown me favor të bulisit. Boksieri Kosovar ka mbyllur ndeshjen. Njamzi Hamdaraj, antari kryesis Federatës Shqiptare të Boksit, është në ring për të dorëzuar medaljen e kampionit për Sokol Bulicin. Merë pra Bulici Vlaznis medaljen e kampionit. Medalja e tretë kjo për Vaznin, parazohet me Dinamon me medalje, 5 medalje të kampionit flamurtari, 3 Vaznia dhe 3 Dinamo.